Këtë pajisje e reja është pajisje që ka ardhë këtë ditë e që bën pjesë në këtë llojin, në pjesë në këtë investimin e madh që është bërë. Duke filluar qysh nga krevatet, aparaturat e monitorimit që janë shumë të vlefshme, janë aparatura që i shërbejnë fëmijës, i shërbejnë edhe personelit, sepse gjitha janë pajisje që monitorojnë smurin. Në vend janë krevatet që nuk ke nevojë më të lëvizësh smurin që ti çosh të bash ekzaminimet ndryshme. Ne është pajisur me elektrokardiogramin, që është një aparaturë mjaft bashkohore dhe kjo që lehtësohet lëvizëse për të gjithë fëmijët. Janë parë një projekt shumë të madh. Kardiologjia në Shkodër po arrin standarde me instalimin e koronografisë. Kjo qendër do të marrin një kapacitet tjetër, një qendër e mungume deri tani në spitalin tonë. Edhe në Shkodër u organizua dhoma e edukimit për diabetikët. Fillimisht ne kemi filluar me pacientët që janë shtruar në gjithë spitalet, në gjithë pavionet dhe avash avash do organizojmë që të edukojmë dhe pacientët që kemi ambulator. Është shumë e rëndësishme që të fillojë dhe kimioterapia, sepse nga Ministria e Shëndetësisë aparati kampa që është për shkrim e cytostatikëve ka ardhur dhe infermierët janë trajnuar. Dhe thjesht presim që vitin që vjen ta fillojmë dhe kimioterapinë. Duke qenë që numri i pacientëve është goxha i lartë dhe ju bëhet shumë mirë që normalisht dhe propozitën gjeografike mos ta marrni rrugën të shkojnë deri në Tiranë. Jo, ta fillojmë brenda marsit, po ta kemi operativ. Domthonjë jemi gati me të gjitha. Të do venu se të rezonanca magnetike, është bunkeri janë tu punu, impakti të popullësia do tjetë shumë i malë, sepse rajoni i Shkodrës ka pas rezonancë, besoj që mesatërisht 10 raste në ditë do tjenë, rrëth 3.000 raste në vitë, nuk janë pak, një impaktin popullësia. Që ndryshe, ku shkojnë? Shkojnë Tiranë, hargjimet janë të mlaja, gjitha, kështu që besoj që impakti tek pacientat edhe popullësia rajoni do tjetë jashtë zakonisht e malë. Po dhe lezhën, impakti do tjetë jashtë zakonisht e malë. Është ma afër. Rezultati u patë e s'ka nërë sa mirë ishte. Kështu që? Fantastike. Kjo është koronografia, e cila pra ka efekt diagnostikus dhe intervenus, pra për problemet e endokoronare. Sa humb kohë për me shku në Tiranë apo dikun tjetër, pacienti ka gjetë zgjidhjen këtu. Kjo është tash edhe një herë parajsi për spitalin tonë dhe besoj se do jetë një mundësi shumë e madhe për qytetarët tonë. Është një nga investimet më të rëndësishme të bëra jo vetëm spitalin rajonal të Shkodrës, por përgjithsisht për shërbimin spitalor rajonal. Dhe sigurisht që smundit kardiovaskulare për peshën që kanë e meritonin këtë vëmendje, hapim fillim vitarshëm qendrën e parë të koronografisë jashtë Tiranës për të ardhur në ndihmë banorëve të Shkodrës, qarku të Shkodrës, po unë besoj se edhe një pjesë e mirë të Veriut mund të shërbejë si qendër referimi për të shërbyer më shpejt dhe sidomos për të shkurtuar radhën e pritjes që është sot edhe ende në Tiranë. Bashkë me funksionimin e këtij kabineti, me reanimacionin e kardiologjisë lart, me përshtatjen e dhjetave, sidomos me infermier dhe mjek, besoj se në buxhet janë praktikuar edhe materialet mjekësore të nevojshme, që vitin e ardhshëm të bëhet funksionojë këtu dhe bashkë me këtë shërbim janë 7-8 shërbime që në spitalin rajonal të Shkodrës janë marrë dorë. Po investohet, janë investu, apo do vazhdojnë të investohen vitin e ardhshëm. Në këto vite janë rreth 5 milion dollar investime që e plotësojnë funksionimin e spitalit rajonal të Shkodrës dhe e bëjnë një nga qendrat më të rëndësishme të referimit për veriun e Shqipërisë, por edhe në gjithë vendin. Kushtet janë tamam, doktorat janë të mirë. Falë edhe jush. Jo, më unë s'kam bënë gjë apo. Po bën ti, po ti. Doktorat. Kur merrem me mjekësi janë shumë të mirë.